I kam shku në shtëpi të motrat e veta. Më kanë thanë se u martu, është në darsëm për momentin. Jam tranu, stisha qa me ba. Kam dasht me i ba keq vetes, po një shoqe se e kam si motër më kanë dalu. Përshëndetje. Jam nana e një fëmis dhe jetoj në Gjermani, po e kam një hall shumë të madh. Se di as ka me jamaj. Jam kanë lidhje me një djalë të Kosovës 2 vjet. Kem kalu edhe mirë edhe keq, si çdo qift. Po ai mas 2 vjetve tha, po du me kanë ti gruja jem. Thash qysh po menon? Tha nëse më don me shpirt, e bon. Thash, unë tu me shpirt e krejt, amo nuk ja qes familjes ftyrën e zezë. Tha, po unë të marrë me njëherë. Edhe jam kanë ere, 17, 18 vjet, e kam ba se e kam desht. Pas i fillum lidhjen, pas një kohë, a i smu ka lajmëru 3 dit. I kam shku në shtëpi të motrat e veta. Më kanë thanë se u martu, është në darsëm për momentin. Jam tranu, stisha qa me ba. Kam dasht me i ba keq vetes, po një shoqe se e kam si motër më kanë dalu. Më ka thanë se jeta vazhdonë. Mas 2 muje gjys e kam marrë vesh se jam 7 zan. Me hek fëmin nuk dojshin mjekt, edhe stisha qa me ba. E kam majt më shefas pi familjes dhe sa kem shku në Gjermani, edhe këtu i kam kalcu drejt se jam 7 zan. Pasi ju tregova, më kanë martu me njerin se i ka 38 vjet. Unë i kam 22 më edhe është katolik ai. Quni im i ka tash 3 vjet. Jetën e kam të mire kejt, po me dash që të burë që më kanë martu s'po muj. As me sy s'po muj me këqyr. Kalzom një qa me ba. S'po di, familja po ma bajnë, rri aty edhe i bon letrat, unë nuk jam mirë hiq. Inshallah Allahu kërkon nuk e s'provon si mu. Ju përshëndes.